Ju përshëndes nderuar teleshikues, do të qëndrojmë së bashku në këtë edicion informativ në News 24. Me thirrjet Rama jepi dorëheqjen, shqiptarët vijuan për revoltën dhe rezistencën në sheshin përpara kryeministrisë. Në ditën e 42 të protestës, u bashkuan shqiptarë nga i gjithë vendin dhe nga diaspora. Kërkesa dhe vendosmëria ishin të njëjta si ditën e parë dorëheqja e Edi Ramës. Si çdo ditë, protestuesit marshuan paqësisht në rrugët e Tiranës. Protesta masive qytetare kundër kryeministrit Edi Rama shënoi ditën e 42 të saj dhe u zhvillua paralelisht me koncertin e paralajmëruar të Kanye West, për të cilin qeveria akordoi një fond prej 4.2 milion eurosh. Mijëra qytetarë nga Shqipëria dhe diaspora u bën bashkë si çdo ditë fillimisht në sheshin Skënderbej, ku edhe shprehën problematikat që i shqetësojnë. Një qytetare pjesë e administratës publike gjeti forcën të dilte në shesh për të shprehur zhgënjimin ndaj kësaj qeverie. Për qeverisjen e kryeministrit Rama, unë kam votuar 3 herë. E them këtë publikisht dhe po publikisht pohoj se jam gati publikisht atje në shkallët e protestës, që është pjedestali i popullit, të ngjitem dhe ta pres dorën, sepse shpresova. Jam shkënjyre sepse faktikisht nuk i intereson atë dheu, nuk i interesojnë banorët e vendit. Ai e shikon të gjithë Shqipërinë si një telajo të madhe ku përpiqet të lë mbrapa gjurmët e tij. Një qytetare cilësoi News 24 si median më të persekutuar nga kryeministri Edi Rama, ndërsa vlerësoi punën 42 ditore të këtij televizioni, i cili ka transmetuar pa ndërprerje ditë pas dite zërin e qytetarëve. Ju falenderoj juve si mediat, jeni një ndër mediat më të persekutuar nga kryeministri Edi Rama. Po bravo ju qoftë dhe juve keni qenë shumë i fortë. Nuk mund të t'ja mbyshin gojën. Ka marrë për çdo gjë, korrupsion, drejtësi. Të zhgënjur nga kjo qeveri janë kryesisht të rinjt, të cilët thonë se gjithçka është e pamundur për shkak të korrupsionit. Duke qenë se Edi Rama në një premtim fushate kërkoi timonin, e mori, e ka humbur drejtimin, biles na ka hedhë gjithëve në humner bashkë me të. Dhe Shqipëria është bërë veç se një fasad, një facelift, i cili nuk funksionon më sepse themelet e Shqipërisë janë kalbur nga brenda. Ajka e parlamentit që shajnë protestuesit, ofendojnë, tregojnë kulturën dhe edukatën e tyre është kalbur çdo gjë. Protestës kombëtare ju bashkuan këtë të shtunë edhe fermerët, të cilët pas se si u iku mundimi nga përmbytjet, por nuk patën kurrë ndihmë nga shteti. Kam të 16 vjetë që jam kthyer nga emigrimi, kam investuar gati 100.000 euro në Shqipëri, kam bërë gabim në matë jetës që kam marrë, se moram qafë dhe fëmijët, jo vetë. Erdhën, vini, shikojnë ta të shtetit, bëjnë fotot bukrat në përserat tona që mbille toja, pastaj zero don shërbim. Aktivistja Sidorela Vatnikaj tha në podiumin para kryeministrisë se në 42 ditë protesta përmbysi 36 vite dhunë dhe korrupsion. Ajo përsëriti kërkesat e protestuesve. Si pikë të parë, dorëheqje dhe panegociueshme të kryeministrit Rama dhe të gjithë qeverisë. Së dyti, shqiptarët për 42 ditë ka kërkuar qeveri teknike një vjeçare që do ta çojë vendin në zgjedhje që nuk fillen as nga bandat, as nga qeveria dhe nga asnjë vend. Jemi këtu për kërkuar anulimin e ligjit për investitor strategjik. Paketa e maleve është aty për të klapëruar pronat tona, malet tona. Kërkojmë anuloni ligjin. Kërkojmë në mënyrë urgjente anulimin e ndryshimit në zonat e mbrojtura. Anuloni ligjin. Aktori Mehdi Malkaj tha se Rama nuk ka mbajtur asnjë premtim që i ka bërë popullit, ndaj edhe nuk meriton të na udhëheq. Në kontratën që kemi bërë bashkë, ai ka thënë mjekësia falas ku është? Arsimi modern ku është?
Aktivisti i diasporës Florian Haçkaj u shpreh se protesta tashmë ka vrarë frikën dhe askush nuk intimidohet më nga Edi Rama. Kohë e frikës ndaloj, sot është dita e 42 dhe ju falenderoj nga zemra të gjithëve. Ju lutem, merrni përdore miqtë tuaj, familjarët tuaj. Nuk mund të lejojmë të thënë ka rënë numri, nuk po dalim. Pikërisht, kur të foglohet numri, duhet dalim gjithë. Eksperti IT-s Gent Progni tha se po përgatitet një kallëzim i ri lidhur me një fond prej 4 milion eurosh, për të cilën ai pretendon se i është dhënë një kompanie private. Edhe Edi Rama na ka bërë një super nder se na ka dhënë mundësinë për të bërë një dosje tjetër për ta quar SPAK për 4 milion euro. 4 milion euro të dhënë kompanisë Red Cloud, kompani që organizon gjitha tallavat e kësaj qeverie, kompani që Baxhanaku i njëjtë prej oligarkëve që ka ndërtuar hecën në Shqipëri, ka marrë dhe tokën atje që e kanë edhe pa leje dhe pa kontratë. Thirrje për rezistencë bëri në proteste dhe Osman Stafa, i cili theksoi se protestuesit janë qytetarë që kërkojnë dinjitet dhe një Shqipëri ndryshe. Ndaj qëndroni, rezistoni, luftoni për të ardhmen tuaj. Jeni shqiponjat më të bukura të atij flamuri që valvitet. E që kërkojnë që të ardhmen të kenë në Shqipëri. Ti shqiponja, do duhet të qëndroni në shesh deri në fund, sikundër ata nuk lodhen duke vjedhur dhe duke bërë propagandë. Pas përfundimit të fjalimeve, qytetarët nisën marshimin në rrugë të ndryshme të Tiranës, me thirrjet Rama jepet dorëheqjen, Rama në burg, Berisha në burg, Shqipëri e re dhe revolucion, po ashtu ata theksuan se do të vazhdojnë të jenë ditë pas dite në shesh, duke brohoritur nesër më shumë. Këngëtarja me famë ndërkombëtare Dua Lipa godet kryeministrin Edi Rama duke theksuar se qeveria shqiptare nuk mund të ndryshojë ligjet për mjedisin pa konsultim me qytetarët. Deklaratat e saj u bën gjatë një podcasti me shkrimtaren Lea Ypi, ndërsa biseda e plot pritet të publikohet gjatë javës së ardhshme. Këngëtarja me origjinë shqiptare dhe me famë ndërkombëtare Dua Lipa thotë se është shqetësues fakti që qeveria shqiptare nuk pyet për qytetarët, ndërsa në Tiranë kanë shpërthyer protestat prej më shumë se 40 ditësh. Can't talk about the history of Albania without talking a little bit about Albania today. What I actually find concerning is the principle that the government could just... Nuk mund të flasim për historinë e Shqipërisë pa folur për Shqipërinë sot. Më duket shqetësuese që qeveria mund të ndryshojë ligjin për mjedisin pa një konsultim publik. Është shprehur ajo gjatë një podcasti me shkrimtaren shqiptare Lea Ypi, episodi i ploti i të cilës pritet të publikohet më vonë gjatë javës. Në prezantimin e episodit thuhet se biseda nuk ndalet vetëm te kujtimet e Lea Ypit për rënien e komunizmit, por edhe te kuptimi i lirisë dhe zhvillimet aktuale politike në vend. Së bashku ato flasin për realitetet e ndryshimit politik dhe frymëzimin që marrin nga protestat politike që po zhvillohen në Shqipëri tashmë, thuhet në prezantim. Lipa nuk ishte reaguar deri më tani për protestat më shumë se 40 ditore që po zhvillohen në Tiranë dhe jo vetëm, dhe që Zanafill pati tërheqjen zvarr të një protestuesi në zonën e mbrojtur të Zvërnecit, e cila ishte rrethuar me garde për t'i hapur rrugë ndërtimit të një rezorti turistik në një zonë të mbrojtur. Mijëra qytetarë kanë dalë çdo mbrëmje në rrugët e Tiranës kundër ndryshimeve ligjore që prekin zonat e mbrojtura, duke paraqitur edhe kërkesa të tjera politike, përfshirë dorëheqjen e qeverisë, e pasaj krijimin e një qeverie teknike për t'i hapur rrugë një sistemi të ri politik në vend. Një hetim i Reuters ngre pikpyetje mbi pronësinë e tokës ku është planifikuar të ndërtohet resorti turistik i mbështetur nga Jared Kushner në Zvërnec. Agjencia referuar dosjeve të SPAK raporton se biznesmeni që shiti tokën dyshohet për pastrim parash dhe falsifikim dokumentash, akuza që ai i mohon. Reuters thekson se dosjet nuk përmbajnë pretendime për shkelje nga Kushner, kompanitë e projektit apo investitorët e tjerë. Një biznesmen shqiptar me bazë në Miami, Artur Shehu, i kërkuar nga SPAK për dyshime për pastrim parash, akuzohet nga prokurorët shqiptar se ka falsifikuar dokumentet e pronësisë së tokës, ku është planifikuar të ndërtohet resorti turistik shumë miliarda dollarësh, i mbështetur nga Jared Kushner. Kjo thuhet në dosjet e çështjes të shqyrtuar nga Reuters. Sipas dosjeve, Shehu dhe bashkëpunëtorët e tij
dyshohen për trafikim kokaine nga Amerika e Jugut drejt porteve europiane, pastrim të ardhurash dhe krijimin e një perandorie të pasurive të paluajtshme përmes dokumenteve të falsifikuara të pronësisë. Avokati i tij Kujtim Cakrani i mohon të gjitha akuzat, duke deklaruar se shehu nuk është trafikant droge dhe as falsifikues dokumentesh, ndërsa pohon se vërteta është krejtësisht ndryshe nga pretendimet e prokurorisë. Reuters raporton se në prill shehu ja shiti tokën kompanisë Albania Land Development në pronësi të zhvilluesve të projektit të mbështetur nga Kushner, Sazan Real Estate Development dhe investitorëve të tjerë. Dosjet e SPAK ngren dyshime se prona është përfituar përmes dokumenteve të falsifikuara, por nuk përmbajnë asnjë pretendim për shkelje nga Jared Kushner, Sazan Real Estate Development apo investitorëve të tjerë. Reuters gjithashtu thotë se nuk gjeti asnjë tregues që investitorët të kenë qenë në dijeni të dyshimeve ndaj shehut në momentin e blerjes. Sazan Real Estate Development deklaroi se beson se blerjet e tokës janë kryer në mënyrë të ligjshme dhe se do të bashkëpunojë me çdo proces ligjor. Projekti përballet edhe me kundërshtime nga banorët e zonës së Zvërnesit, që kanë paralajmëruar se do të kërkojnë pezullimin e projektit, ndërkohë kryeministri Edi Rama e ka cilësuar atë një projekt të bukur dhe ka deklaruar se do të vijojë. Një zëdhënës i qeverisë tha për Reuters se ekzekutivi nuk ndërhyn në transaksione private dhe se projekti po ecë në përputhje me ligjet shqiptare dhe ato të Bashkimit Evropian. Dosjet e shqyrtuara nga Reuters janë përgatitur nga SPAK dhe mbajnë datën 12 qershor 2026. SPAK ka konfirmuar se hetimi është në vijim, por nuk ka dhënë komente të tjera. Kryeministri Edi Rama po reagon me shqetësim ditët e fundit pasi disa bizneseve u ranë në vlerësimet e tyre në Google, duke theksuar se kjo cënon rënd turizmi në vend. Kur një resort pushimi u hodh ner me 70 kg tritol në kulmin e sezonit turistik, nuk pam të njëjtin alarm, ndërsa sot disa yje të humbur në Google trajtohen si çështje shtetërore. Kryeministri shqiptar është shqetësuar shumë për komentet negative në internet për yjet e humbura të hoteleve dhe restoranteve, për imazhin e goditur të bizneseve, flet sikur Shqipëria po përballet me kërcënimin më të madh ndaj turizmit. 4 vjet më parë, një resort pushimi në Bregdetin e Golemit u hodh në erë me 70 kg tritol në kulmin e sezonit turistik, kur aty kishte turistë shqiptar të huaj. Pamjet bën xhiron e mediave duke goditur rënd imazhin dhe sigurinë e vendit. Ai akt dhe ajo pamje ishin në fakt reklama më e zezë që mund t'i bëjë Shqipërisë, por ato ditë nuk pam këtë zemërim. Nuk dëgjuam nga kryeministri këtë pasion për mbrojtjen e sipërmarrjes, asnjë fjalë për dëmin që ju bë biznesit, turizmit dhe reputacionit të Shqipërisë. Sot disa komente në Google i duken Ramës katastrofë kombëtare, ndërsa eksplozivi në një resort pushimi nuk i dukej arsye për t'u shqetësuar. Yjet rikthehen me një klikim, por besueshmëria e një shteti jo. Imazhin e Shqipërisë nuk e shkatërrojnë komentet, e shkatërron dhuna shtetërore dhe heshtja përballë saj. Pas protestave të shumta prej 42 ditësh në Shqipëri, kryeministri Rama ka zbutur tonet me protestuesit duke thënë se ata kanë shprehur shqetësime reale që lidhen me përditshmërinë e tyre. Në një takim me të rinë në Jal, kryeministri tha se as algoritmi e as forcat armiqësore nuk janë organizator të protestës. Ndërsa mira qytetar ndodhen në rrugë prej më shumë se 40 ditësh, kryeministri Edi Rama ka bërë mea culpa. Duke ndjekur një strategji, qëllimi i të cilës duket të jetë shqetësimi i zemëratës dhe revoltës qytetare, kreu i qeverisë ka pranuar keqeverisjen dhe se protesta mbart shqetësime reale të qytetarëve. Është e pa diskutim që protesta ka arsye që janë arsye që lidhen me të përditshmën e njerëzve dhe patjetër që ato arsye janë të qëndësishme dhe janë të rëndësishme për t'u kuptuar edhe për t'u lexuar si duhet. Protesta në vetvete bart mesazhe dhe patjetër që detyra ime është të kuptoj sa më mirë mesazhet që bart protesta dhe ashtu si algoritmi nuk është organizatori i një proteste, ashtu edhe
diçka tjetër që unë e kam vënë në dukje, forcat e përfshira që janë armiqësore apo dashakëqia me Shqipërinë dhe që janë përfshirë fuqimisht, nuk janë as ato organizatorët ose arsyeja themelore pse edhe njerëz këtu nga ju mund të kenë dalë në protestë. Megjithatë, edhe këtë herë kryeministri Rama shmangu çdo reflektim mbi shkaqet konkrete të pakënaqësisë qytetare, që kulmojnë me kërkesën e panegociueshme të protestuesve, largimin e tij nga drejtimi i qeverisë. Partia Demokratike do të depozitojë të hënën në SPAK një kallëzim penal kundër kryeministrit Edi Rama dhe ministrit Gonxha për financimin me 4 milion euro të koncertit të Kanye West. Bardhi ka publikuar një deklaratë të Ramës kur dikur shpreh kundër disa eventeve publike me vlerë 1 milion euro për festimet e 100 vjetorit të pavarësisë, ndërkohë që tani jep 4 milion euro për një koncert privat. Partia Demokratike ka bërë me dije se të hënën do të depozitojë në SPAK një kallëzim penal kundër kryeministrit Edi Rama dhe ministrit Blendi Gonxha për financimin me 4 milion euro të koncertit të Kanye West. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Kazment Bardhi ka publikuar një deklaratë të Ramës kur ishte në opozitë dhe sulmonte majorancën, duke u shprehur kundër disa eventeve publike me vlerë 1 milion euro për festimet e 100 vjetorit të pavarësisë, ndërkohë që tani thotë se jep 4 milion euro për një koncert privat. Lidhur me 1 milion euro që i adresohen 3 koncerteve pas një procedurë normale dhe në një përpjekje të hapur për t'i shfrytzuar 3 koncertet si një oportunitet korrupsioni. Partia Demokratike thekson se kryeministri duhet të jap llogari për fundin e dhënë për një koncert privat, pas një procedurë në shkelje flagrante të ligjit me fondet që duhet të përdoren vetëm në rastet e fatkeqësive natyrore apo masave të jashtëzakonshme. Shkojmë në këto momente në publicitet, rikthehemi pas pak me të tjera zhvillime. Jemi rikthyer në transmetim të drejt për të vjuar tani me të tjera zhvillime. Një 50 vjeçar mbeti i vrarë marmëzjarri në orët e hershme të mëngjesit të sotëm në fshatin Bërzull të Vorës. Policia tha se viktima, shtetësi Edmond Sula, u shëllua marmëzjarri në rrugë ndërsa hynte në banesën e tij teksa kthehej në këmbë. 50 vjeçari i vrarë merre me shitblerje pronash dhe një nga pistat kryesore të hetimit lidhet me dyshimet për konflikte që mund të kenë pasur në lidhje me këtë aktivitet. Nga të dhënat paraprake dyshohet se 50 vjeçari u qëllua me një plumë nga pas sapo parkoi automjetin dhe po hynte në oborrin e banesës. Hetuesit dyshojnë se autori ka përdorur një pushk me dylbin ndërsa vjojnë veprimet për identifikimin dhe kapjen e tij, si dhe për zbardhjen e plotë të motiveve të krimit. Një grup i posaçëm në drejtimin e prokurorisë ndodhet në vendngjarje dhe vijon punën për sqarimin e rrethanave të ngjarjes, si dhe për fiksimin e çdo prove që do të ndihmojnë në zbardhjen e saj. Shërbimet e policisë kanë ngritur pika kontrolli dhe po ushtrojnë kontrolle në zonë me qëllim kapjen e autorit ose autorëve. News 24 ka mësuar detaje të reja pas vrasjes Aleksandr Koçekut në aksin prekalkir mbrëmjen e 11 korikut. Në hetimet e deri tanishme policia është përqendruar në pistën e akmarrjes për 2 vrasje të ndodhura në vitin 2017 dhe 2025. Në vitin 2017, vëllai i Aleksandrit, Artan Koçeku, vrau Angelin Shkambin, ndërsa në vitin 2025 Aleksandr Koçeku dyshohet se u përfshi në vrasjen e Pavlin Prekës. Hakmarrjet për 2 vrasje të ndodhura në 2017 dhe në 2025 janë 2 pistat në të cilat përqendrohen hetimet për ekzekutimin me armëzjarrit të Aleksandr Koçekut mbrëmjen e së shtunës në aksin prekalkir. Nga mbledhja e provave në vendin e ngjarjes, hetuesit kanë gjetur 25 gozhoja automatiku, të gjitha të qelluara nga e njëjta armë. Ishte një kalimtar i rastit që konstatoi makinën të bërë shosh nga plumbat, i cili më pas njoftoi policinë. Sipas të afërmve, Aleksandr Koçeku lëvizte me kujdes pasi ishte në hasmëri, por megjithatë, për shkak të nevojave, punonte në një furbuke në Shkodër. Për rrjedhoi, hetuesit po kqyrin pamjet e sigurisë përgjatë një pjese të itinerarit të përshkuar nga viktima për të parë nëse ishin vënë ndjekje. Babën e tij e kam bash djaloçi.
Konflikt si e din shteti, e din gjithkush, i konflikt si këna pasur për tjetër se di. Na këna njën burë për ljatë punë, si ka pas i gjakë bërë që dikuj. Pa nejmë, për jeme thonë se i ka dasht me dalë, se ka papunu një furë bukët, Shkodër të vanë në rivedi, si ka një aty. Burime pranë grupit hetimor bëjnë me dije për News 24 se pista kryesore ku janë përqendruar hetimet lidhet me vrasjen e Angelin Shkambit në 2017 nga vëllai i Aleksandrit, Artan Koçeku, i cili ndodhet në burg për këtë çështje. Aso kohë vëllezërit Koçeku kishin miqësi me Angelin Shkambin, por marrëdhëniet e tyre u krisën për një borxh prej 40.000 eurosh, si dhe për një marrëdhënie jashtëmartësore që viktima kishte me motrën e tyre. Po ashtu, Aleksandr Koçeku ishte person në hetim edhe në dosjen për vrasjen e Pavlin Prekës në 2025, ndërsa prokuroria e Shkodrës pak ditë më parë zgjati me 3 muaj afatet e hetimit për këtë çështje. Sipas organit të akuzës, ai dyshohet se ka qenë i përfshirë së bashku me Vesel Koçekun dhe Claudio Lisajn në planifikimin dhe realizimin e vrasjes së 19-vjeçarit Pavlin Preka në shkurt të 2025-s, pasi ky i fundit dyshohet se kishte lidhje me vajzën e Vesel Koçekut, i cili nuk ju kishte dhënë aprovimin për të fejuar, pavarësisht kërkesës së dy të rinjve. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Klos, ku një 33 vjeçar që ushtronte sporte ekstreme ka rënë nga shkëmbi teksa po zbriste me litar drejt luginës së lumit mat. Burime bëjnë me dije se litari është shkëputur dhe 33 vjeçari Erkin Lika ka përfunduar në lum pranë urës së Vashës në Klos. Përrjedhoi këtë të diel, polumbarët e Reneas dhe ekipet të tjera të kërkim shpëtimit kanë nisur kërkimet intensive për gjetjen e trupit të riut. Një 72 vjeçar nga Korça ka humbur jetën si pasojë një zjarri në pallatin ku ai jetonte. Banorët e pallatit pretendojnë se flakët janë vënë nga vetë viktima, i cili sipas tyre kishte tentuar të diqte shtëpinë edhe 2 ditë më parë. Një zjarr i rënë në apartamentin e një pallati në Korçë ka përfunduar në tragjedi, duke i marrë jetën një 72 vjeçari, Urim Hysollarit. Sipas informacioneve, flakët përfshin katin e parë të pallatit, ndërsa tymi u përhap me shpejtësi në të gjithë godinën, ndërsa në vendngjarje mbërritën menjëherë forcat zjarrfikëse, të cilat bën të mundur evakuimin e banorëve. 72 vjeçari, i cili ndodhej brenda apartamentit në momentin e zjarrit, nuk arriti të shpëtonte. Dyshohet se ai humbi jetën si pasojë e asfiksisë nga tymi. Paraprakisht dyshohet se zjarri mund të jetë shkaktuar nga pakujdesia. Megjithatë, banorët të pallatit pretendojnë se viktima mund të ketë qenë vetë shkaktari i flakëve. Sipas tyre, ai ishte transferuar në atë lagje vetëm 2 muaj më parë dhe kishte mosmarrëveshje me qiramarrësit e apartamentit, të cilëve u kërkonte vazhdimisht të largoheshin nga banesa, ndërsa ata i kishin kërkuar kohë për të gjetur një strehim tjetër. Të zjarja për s'ka vënë i zoti shtëpisë, që vinte banonte tani kohët e fundit, se atë shtëpi e kishte dëshuar në qira. Ajo familje që janë në këta të 2 burrë e grua, nuk bëjnë gjëra të këtyra. Dhe ju kishte thënë që juve duhet të ikni që nga shtëpia time, se unë tash do ri vetë. Po ne nuk na fliste unë, si zonjë, e fliste mi mëngjes, mirë dita. Në një hyrje ishin. Ky qiraxhiu kishte dhomë e kuzhinë, ajo kishte dhomë. Këtë dhomën këteja që doli zjarri. Kurse ajo vinte i pirë, ka qarë kokën, e kanë marrë në urgjencë, e kanë mjekuar, e kanë selë. Këtë kohë që ka ardhur, pi, shtrihet, vjedh, qarë zbet. Banorët tregojnë gjithashtu se vetëm 2 ditë para ngjarjes, 72 vjeçari kishte tentuar t'i vinte zjarri në apartamentit të tij, ndërkohë grupi hetimor ka nisur veprimet për të zbardhur plotësisht rrethanat e ngjarjes dhe për të përcaktuar shkakun e saktë të zjarrit. Ndërsa prokuroria kërkon masa për 3 vajzat që dhunuan 17 vjeçare në Fier, nëna e vajzës 15 vjeçare, për të cilën ushtrua dhe u kërkua shtrimi përkohshëm në spitalin psikiatrik, thotë se nuk kanë pasur njohje me familjen e adoleshentes të dhunuar, po ashtu nëna thotë se nuk i njihte as 2 vajzat e tjera me të cilat e bija kishte shoqëri. Ajo thotë se ende nuk e ka takuar vajzën, për të cilën shton se ka pasur probleme të vazhdueshme edhe në shkollë dhe se kthehej në shtëpi në orët e vona të natës. S'di gjëra si gjë, për këtë jam shqetësuar shumë. Se nuk kam asnjë për analiza për gjëra, pa asnjë gjë. E kam takuar 2 herë. Si duket? Çka? Jo aq mirë. Jo, telefonin që kemi bler ne. Edhe rrobat çka ka pas vetë. Asnjë rroba s'ka pas. Kur kthej në orët e para të mëngjesit, të tregonte se ku ishte? Jo, isha me shoqe, nuk më tregonte. I njihni shoqet e tyre?
Jo, nuk I njeh fare. Kurse atë si kanë radhë të gocën, prindin asaj fare, nuk e njeh fare. Nuk kanë pa. Ne kemi një vit se po ashtu, kemi hopën polici, kemi vajt polici disa herë. Një sasi prej 700 doza të lëndëve narkotike të llojeve tusi, ketamin, MDMA, kokain, ekstazi dhe kanabis u sekuestrua nga policia e Vlorës gjatë një operacioni të koduar West. Në kuadër të këtij operacioni u arrestuan në flagrancë 3 të rinj nga Lezhë, si dhe 2 shtetas italian banues në Rom dhe në Palermo. Këta shtetas u konstatuan në zonën e Zvërnecit dhe gjatë kontrollit fizik të tyre të automjetit që përdornin si dhe të banesës ku qëndronin në lagjen u Iftoht Vlorë, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale 700 doza lëndësh narkotike të llojeve të ndryshme gati për shitje, një shumë parash të dyshuara si të përfituara nga veprimtaria kriminale, si dhe 8 aparate celular. Nga hetimet paraprake, dyshohet se këta shtetas i shisnin lëndë narkotike në plazhe dhe në lokale. Ndalemi më tej, konflikti mes SBA-s dhe Iranit është përshkallëzuar këtë diel teksa forcat e të dyja palëve shkëmbyen sulme të rënda me raketa dhe me dron. SBA-ja bëri të ditur se ka goditur qindra objektive iraniane pas sulmeve ndaj anijeve, ndërsa Teherani synoi objektet amerikane në disa shtete të gjirit. Forcat amerikane dhe iraniane shkëmbyen sulme të rënda me raketa dhe dron këtë të diel. Teherani synoi objektet amerikane në disa shtete të gjirit, pasi tha se e kishte mbyllur përsëri ngushticën e Hormuzit. Pas një seri sulmesh midis SBA-s dhe Iranit gjatë disa ditëve të fundit, presidenti amerikan Donald Trump deklaroi fundin e një armpushimi që synonte të ndalonte luftimet që SBA-ja dhe Izraeli filluan më 28 shkurt, megjithse Trump e ka lënë derën të hapur për negociata të vazhdueshme, njofton Reuters. Përshkallëzimi erdhi pas disa sulmesh ndaj anijeve tregtare në zonë. Irani tha se e kishte mbyllur ngushticën, pasi qëlloi në shenjë paralajmërimi një anije që udhëtonte në një rrugë të pamiratuar dhe u shpreh se e kishte çaktivizuar një anije të dytë. Ngushtica e Hormuzit do të mbetet e mbyllur deri në fundin e ndërhyrjes së SBA-s në këtë rajon, tha Garda Revolucionare e Iranit. Megjithatë, komanda qendrore e SBA-s bëri të ditur se anijet tregtare vazhdojnë të kalojnë nëpër rrugën ujore që transportonte 1/5 e dërgesave botërore të naftës dhe gazit të lëngshëm para luftës. Komanda qendrore theksoi më tej se forcat amerikane goditën 140 objektiva ushtarake iraniane të shtunën, nga më shumë se 300 gjatë 3 netëve të sulmeve për të degraduar aftësinë e Iranit për të sulmuar marinarët dhe anijet tregtare që kalojnë lirshëm nëpër ngushticë. Në qytetin e Shkodrës u zhvillua festa e liçenit duke tërhequr vizitor vendas dhe të huaj. Turistët shprehen të mrekulluar nga natyra e zonës. Festa e liçenit është kryefjala e kësaj fundjavë në Shkodër duke tërhequr vizitor vendas dhe të huaj në brigjet e liçenit të Shkodrës, aktivitetet sportive dhe turistike, shëtitjet me kanoe, biçikletat në ujë, si dhe gatimet tradicionale të servirura në Shirok dhe Zogaj, krijuan një atmosferë të veçantë festive. Turistët u shprehen të manitur nga peizazhet unike të liçenit, ndërsa eksplorimi me zambakëve të ujit dhe natyrës së paprekur e kthyen vizitën në një eksperiencë të paharrueshme. I'm from the United States. I've been here for about a month now. Jam nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kam rreth një muaj që jam këtu dhe do të qëndroj edhe disa javë të tjera. Kisha dëgjuar në internet për veriun e Shqipërisë dhe sa i bukur është. Ka male kudo. Ndaj pse të mos përjetosh një vend të tillë. Deri tani ka qenë një eksperiencë shumë e bukur. Erdha spontanisht dhe njerëzit janë jashtëzakonisht të sjellshëm me mikpritës. Është fantastike. I'm from Switzerland. It's my first time in Albania, yes. Jam nga Zvicra, është hera ime e parë në Shqipëri. Më pëlqen shumë, liçeni ka një natyrë të mrekullueshme, me florë dhe faunë të pasur, ndërsa qyteti është gjithashtu shumë i bukur. Nuk e prisja që natyra të ishte kaq e veçantë dhe që të kishte kaq shumë male ku mund të bësh ecje. Është vërtet fantastike. Jam nga Gjermania, po, është hera ime e parë këtu, është një vend i mrekullueshëm, plot natyrë, vërtet shumë i bukur. Edhe qyteti është i mrekullueshëm. Është kënaqësi të kesh ujin, liçenin dhe të shohësh të gjitha shpendët.
Në qendër të festimeve ishte Zoga, i cili mirëpriti festën e liçenit me një program të pasur aktivitetesh, traditash dhe kulture. Vizitorët patën mundësi të njihen me historinë e liçenit, bukuritë natyrore të zonës dhe mikpritjen karakteristike të banorëve, të cilët e bën çdo mysafir të ndihej si në shtëpi. Këtu në Zogaj ka qenë një eksperiencë krejtësisht unike, ku të gjithë turistët kanë shëtitur derë me derë edhe kanë kontaktuar me vendasit, pra me zaganjorët, ku i kanë mikpiritur edhe kanë degustuar ushqim tradicional të zonës. Festa liçenit konfirmoi edhe një herë potencialin e Shkodrës si një prej destinacioneve më tërheqëse turistike të verës, duke promovuar natyrën, traditën dhe mikpritjen që e karakterizojnë këtë. Ishte kjo gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, teksa për të tjera zhvillime ju ftoj të ndiqni faqen e balkanue.com për informacione nga vendi, rajoni dhe bota. Bashkë në takofshëm.